U konën edhe një pacient, mos gabofsha i Pejës u kon, 65 vjeçar i ka pas, do me thonë u kon me shtauga. Edhe kur ka ardhë, më ka tregu rastin që e ka, tha, po më koqitet kejt tha koma, tha, pa shtauga s'muj se rrëzona, tha. Edhe thash, po, bac thash, e ki thash nervin thash ta ka zonë. Unaza, tha, po, vëlla, tha, qashtu tha, mjekta më ka thonë. Tha, thash, hajde, thash, e kom marrë, ka dole, e kom shti, e kom shtri këto, edhe e kom fillu me dovë, në gjeshnjën, e kom gjesh, u dal, apet qështu me shtauga, nesrit kur ka ardhë, u ngjesh për s'dyti, kur ka ardhë tretën seancë, ka ardhë pa shtauga. Edhe e, e falimderoj shumë, shyqyr Zotit që ka pas sukses, pikë s'pari, i falimderoj të gjithë që më kanë telefonu prap, më kanë falimderu, e më kanë qu ku kanë një që vujnë prej unazave, ase më kanë qu këtu, më kanë thonë filani, më ka qu te te, që pi bëjshe shërim unaza. Edhe çdo pacient që u shëru këtu, ka pas sukses, e, e falimderoj Zotin që ma ka dhonë këtë mundësi, mi shëru njerëzit, mi pështu pi operimeve, edhe Zoti i madh, Zoti para, unë e dyta.